Një ditë pas ekzekutimit mafios të ish shefi të luftës ndaj krimit ekonomik Ervin Dalipaj e miku të ti. Hetuesit e krimeve të rënda mendojnë se shënjestër e sulmit ishte 27-vjeçari Eugene Tauti. Don se nuk përjashtohet dhe pista akmarjes për Dalipajn. Ekspertët thonë se për nga dinamika e kryerjes së krimit por dhe këndit të predave, e bëjnë më të besueshëm variantin që shënjestër të ketë qenë Tauti. Burime pranë policisë thanë se 27-vjeçari akuzuar për vrasje në Vlorë, grabitje me dhunë në Itali, dyshohet i përfshirë dhe në një tjetër ngjarje kriminale në Shqipëri. Ndonë se nuk bëhet me dije, blut po hetojnë pistën e një vrasje e të ndodur në këtë zonë përgjatë dy viteve të fundit, kohë në të cilën apeli i Vlorës liroi nga burgu Eugene Tautin. Përsa i përket vendit të ngjarjes, ekspertët mendojnë se në atentat janë përfshirë dy automjete të autorve. Hetuesit thanë se për shkak të rrezikshmërisë së lartë Dalipaj dhe Tauti përdornin automjetin tip Audi, mjaft të shpejt madje të modifikuar dhe në vendin e origjinës Gjermani. Ata ruheshin ndaj dhe atentati duhet të ishte i mirë organizuar. Për këtë sipas ekspertëve kanë shërbyer dy automjete, njëri prej të cilëve i ka zënë rrugën duke i bërë prit, ndërsa tjetri ka lëshuar breshëritë të Kalashnikovit në krahun e drejtuesit Eugene Tauti. Viktimat janë qëlluar dhe nga para makinës e cila doli jashtë rrugë dhe përfundoi buzë autostradës Durrës Tiranë. Në vendin e ngjarjes u gjetën 32 gëzhoja Kalashnikovi, ndërsa në makinën e viktimave u gjetën një armë zjarri me 15 fishek. Gjithashtu në automjet u gjetën një shumë prej 5.000 euro e disa aparate telefonit celular. Deri më tani në polici janë shoqëruar 18 persona që mund të kenë dijeni për ngjarjen. Pak para atentatit, mjeti luksos që drejtoi nga Tauti ka qëndruar në një servis makinash në zonën e Sukthit, ndërsa automjeti ishte marrë me qera, por në emër të një personi tjetër i cili nuk ka lidhje me ngjarjen.